Gjerësht të përshëndes, nesër Lezha mirëpret kryeministren Gjorgja Meloni për marrëveshjen e migrantëve. Më thuaj pak, si do t'jetë organizuar jo vetëm pjesa e pritjes, po edhe kampi dhe qendrat e riadhësimit do t'jenë të ndara? Kampi është në Shëngjin, pastaj në Gjadër do t'jetë qendra e riadhësimit? Po sigurisht, ndalesa parë do të jetë pikërisht në pikën hyrëse të emigrantëve që do të jetë porti i Shëngjinit, aty ku në fakt ritmet e punimeve ka qenë më të shpejta, le të themi, dhe është ndërtuar struktura pritëse dhe tashmë punohet për pjesën e brendshme të saj, arredimin dhe të gjithë aksesorët dhe mjetet që do të duhen pikërisht për të qenë një pikë pritëse. Dhe më pas e gjithë vëmendja do të jetë drejt Gjadrit, aty ku në fakt ishte parashikuar që muaj maj mund kishe sinjale pozitive për ngrirjen e kampit, por duket se do të ketë tashmë vonesa dhe sigurisht do të jetë muaj nëntor kur pritet edhe të vinë emigrantët nga Lampedusa në Shëngjin më pas për të transferuar drejt Gjadrit. Sigurisht gjithçka është koordinuar në mënyrë të tillë që me masa të forta sigurie, në pak ditën e djeshme, drejtëtesës kanë udhëtuar mjetet e shumta të policisë dhe janë dislokuar kryesisht në Gjadër, pasi duke qenë një terren më i hapur dhe duke qenë një zonë ushtarake, sigurisht edhe përqendrimi më i madh do të jetë pikërisht në zonën e Gjadrit, pasi në Shëngjin është një territor më i mbyllur dhe më i sigurt edhe për vizitën, por edhe për sigurinë e gjithë punimeve. Ndërkohë në Gjadër, aty ku në fakt ditët e fundit duke se ka patur një intensifikim të veprimeve për punimet që po kryen aty, pra ka lëvizje të shumta të mjeteve të tonazhit të rënd që lëvizin drejt Gjadrit pikërisht për të punuar në ngritjen e kampit. Duket se ajo çfarë po ndodh kryesisht është ngritja e murit rrethues brenda kampit dhe paralelisht po punohet edhe me pjesën bazamentit që do të mbajë strukturat në këtë zonë ushtarake, pra bëhet fjalë për pjesën hyrëse të zonës ushtarake. Nuk është zona në të cilat ndodhen tunelet dhe ka dhe përqendrimin e ushtrisë të themi, por është pjesa hyrëse aty ku pavarësisht se zonë ushtarake nuk ka element të ushtrisë që mund të cënojë sigurinë edhe sa i përket çështjeve të ushtrisë, por që edhe nga ana e policisë bëhet e ditur se janë marrë masa sigurie për kontrollin dhe monitorimin e akseve rrugore nga do të lëvizin delegacioni, ashtu si kryeministra Meloni dhe kryeministri shqiptar, por edhe të pikës fundore që është Gjadri deri në përfundim të këtij takimi dhe itinerari nga do të qihet ecuria e punimeve të kryera deri tani dhe do të bisedohet edhe me firmat për shpituar pikërisht këto punime. Gjergj, për të ndalë pak më tepër tek pjesa e punimeve, flas për fazën. Në çfarë faze, se më përmend pjesën e murit rrethues, po kam përshtypjen aty duhet të ketë edhe kushte sigurie, kështu që edhe puna duhet të jetë dyfish. Në çfarë faze jemi deri në këto momente që flasim? Sigurisht, nëse referohemi Gjadrit, jemi akoma në fazat fillestare të ndërhyrjeve që po kryhen. Kjo për vetë arsyen sepse duke se ka patur një vonesë sa i pakon të gjithë procedurës së nisur, pasi fillimisht është punuar vetëm me hapin e trases apo le të themi të bazamentit ku do të vendosen strukturat e akomoduese në të cilat do të vendosen emigrantët, pa tjetër që muri rrethues është një nga elementet e parë të sigurisë në këtë, le të themi, kamp refugjatësh që do të ndërtohet në Gjadër, por që sigurisht do të ketë edhe elemente të tjerë që ka të bëjë jo vetëm me rrëfimin, por edhe me çështjet e sigurisë fizike. Pra do të ketë një pranim të shtuar edhe të rojeve të cilët do të monitorojnë gjatë kohës këtë kamp në mënyrë për të patur, le të themi, sigurinë edhe të vetë refugjatëve që do të vendosen aty, por nga ana tjetër edhe për të ulur atë presionin, le të themi, të mos pasi informacionin tek vetë banorët, por të dhënë atyre më shumë siguri, se bëhet fjalë vetëm për një rezident qendrimi dhe jo një kamp i hapur nga cili mund të hynë dhe mund të dalë, por një kamp i mbyllur krejtësisht dhe tek i cili sigurisht do të veprohet në procedura që sipas asaj çfarë përcaktohet mund të qëndrojnë rreth një muaj, por kjo ende nuk është e konfirmuar duke referuar faktin se pritet që të nisin në fakt hyrjet e para për të kuptuar se si do të procedohet më tej me të gjithë numrin e emigrantëve që do të vinë drejt
kësaj zone rezidence për siç është qadri. Gjergj, faleminderit për raportimin. Faleminderit juve.